përderisa ai ka ardhur me vizë, do thotë është prit nga çarqet diplomacia shqiptare së kohës e larta, po. Pastaj mbahet konferenca ballkanike në Hotel Dajt për herë të parë, ku e udhëheq Reis Malile, ish ministri punëve të jashtme. Sa vitesh kjo pak a shumë? Por natën që Ismail Kadareja u arratis në Francë dhe kërkoj strehim politik. Atë natë kemi qenë 120 gazetarë botërorë në Tiranë për ta përcjellur konferencën ballkanike dhe nga 120 gazetari vetëmi unë jëm leju që të bëja pyetje për Amizalin në kohën kur ky u fut në sallë në Hotel Dajt për të hapë konferencën. Çfarë pyetje bëre për Amizalin? Pyetjet ishin me shumë spec dhe në fakt unë isha para një arrestimi që më shpëtoi Vladimir Prela, Lad Prela. Po. Burri i zona Shuteriqit. Po jap detajet që t'jemi sakt, sepse zona është e gjallë dhe Ladi ka qenë nga njerëz të më të mirë që kam taku, sepse e pyta, pyetja ime është kjo, në emrin e televizionit suedis, që mund t'ju sjell se e kam të regjistruar, pse nuk po i lironi të burgosurit politik nga burgjet e Shqipërisë. Kjo ishte në 1990, mos gaboj? Po, po, 90. Qa tha Ramizalia? Ramizalia u trondit nga pyetjet e mia, sepse pliste pyetje më të mira. Servile? Servile, ndërsa intervistën e parë që pastaj e kam bërë me Ramizalin, po të tregoj vetëm një detaj të vockël se mund gjindet në YouTube. Qa detaj? Mila im zeka Ramizalia. Më tha, më thuaj të vërtetën qëfar me ndonë për mund. Masi mbaroj intervista, e kisha operator dhe Bujar Korën, me cilin kam punu shumë në Shqipëri, i thash dua ta them të vërtetën, tha po po thuje, mos ke frikë fare. Dhe? Thash ti i gjason një njeriu që ka të shkuara në barkë, dhe vrapon në WC dhe mendon të ulem apo të mos ulem. Kështu që rëzoje komunizmin, sepse ju lujt nana komunizmit, edhe ai filloj me qesh, po e vërteta është që po e përfundoj. Ramiz Alia ka rol historik në Shqipëri që e shpëtoi Shqipërinë pa gjakderdhje. Kjo është bindja ime absolute, Fredi ndoshta nuk pajtohet. Kjo është pjesërisht e vërtet, është e vërtet kjo, por arsyeja pse ndodhi kjo, është ajo që ai e ka përmendur në fjalimin e Katovicës. Ai ka thënë që me 2-3 legislatura në ekonomi, ne do shndërohemi në komunistët nga një klasë politike sunduse, në një klasë ekonomike,